Mirë shkojmë tek një tjetër lidhje drejt për drejt me kolegun Maxi Rama, I cili ndodhet pranë spitalit infektiv, ku do të mësojmë të rejat më të fundit se çfarë po ndodh dhe se si është situata sa I përket infektuarve me COVID-19. Maxi, të përshëndes. Linja për ty. Përshëndetje Fabiola, ashtu siç e shihni ne jemi spostuar pranë spitalit infektiv ose COVID-1. Gjatë kësaj paradite në fakt vjet re që është një lloj qetësie, mund të themi, pasi të paktën që prej kohës që ne ndodhemi këtu pranë ambienteve të këtij spitali, nuk është se ka lëvizje, po themi edhe të autoambulancave tek tuk, vetëm paktën gjatë kohës që ne qëndrojmë këtu ishte vetëm një autoambulancë e cila erdhi dhe u kthye sërish, por që nuk solli ndonjë pacient, po themi, por vetëm materiale mjekësore më mirë, po themi. Situata është e qetë, edhe numri I familjarëve, paktën pranë perimetrit ku ata qëndrojnë zakonisht, është I reduktuar, nuk ka pothuajse fare familjar, të cilët vinë dhe intereson për shëndetin e pacientëve, familjarëve të tyre që gjenden duke marrë trajtim pranë këtij spitali, ashtu sikur se e the edhe ti më sipër që janë 202 pacient, tashmë të paktën në raportin e ditës së djeshme, pra në raportin e fundit që po marrin trajtim pranë të dy spitaleve. Gjithsesi në këto momente, pra situata është e qetë, nuk është se ka ndonjë lëvizje autoambulance apo familjarëve të cilët zakonisht të paktën gjatë javës janë të shumtë që qëndrojnë këtu pranë ambienteve të spitaleve për të marrë ndonjë informacion për gjendjen e familjarëve të tyre të cilët të marrin trajtim mjekësor pranë spitalit COVID-1 ku ne ndodhemi tani. Si pra kjo mungesë e familjarëve është sot, ditë shtunë fundjavë, pasi gjatë javës ka patur të tjerë qytetarë që qëndronë jashtë infektimit për të marrë informacione. Dhe duke qenë se ka qenë vazhdimisht edhe problem kontakti që ata kanë patur me familjarët e tyre që janë të infektuar dhe që janë të shtruar tek infektivi. Avion të ketë të jetë më një problematik e tillë apo pas rasteve të bëra publike dhe trajtimit në media kanë ndryshuar disi situata. Çfarë thonë familjarët? Në fakt, Fabiola, ajo çfarë tashmë dëshmojnë familjarët gjatë ditëve të fundit është thyer disi kjo, është thyer një lloj ure komunikimi për të marrë vesh se çfarë ndodh me familjarët e tyre, pasi nëse para disa javësh denoncimet kanë qenë të shumta të familjarëve, ashtu sikur se edhe në ABC News që nuk dinin se çfarë ndodh me shëndetin e pacientëve të cilët marrin trajtim pranë këtij spitali, tashmë janë disi më ndryshe pasi mjekët janë ata të cilët kanë krijuar një lloj ure informacioni kundrejt familjarëve të cilët gjenden pranë ambienteve të spitalit gjatë ditëve në përgjithësi dhe tashmë nuk është se është më kjo ankesa e dikurshme, po themi e disa javë më parë që nuk dinin çfarë ndodhte brenda ambienteve të spitalit me shëndetin e familjarëve të tyre. Pra, tashmë ndoshta edhe pas denoncimeve të vazhdueshme nëpër televizion, ndoshta edhe autoritetet spitalore janë bërë disi, janë ndërgjegjësuar disi në mënyrë që tek e fundit të jenë më transparent me qytetarët, që është një lloj detyre që ata duhet ta bëjnë, pra që të japin informacion familjarëve të shumtë të cilët presin me ankth për të ditur shëndetin e të afërmve të tyre. Maxi, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.